papritur, Luizi është i gatshëm të lërë Big Brother VIP Albania pas sherrit me Kiara Titon. Sherrin që pati Kiara Tito ka bërë që Luiz Eli të deklaroj për të dashurën e ti se do t'ishte i gatshëm të linte në lojën e ti në mes, sepse nuk mund të duroj faktin që ata janë të zënë. Të deklarat e ti është dëgjuar në shtëpi dhe shpërndar në rrjetet sociale gjërësisht. Në një moment, mbrëmjen e së hënës, Luizi ka deklaruar Kiarës: "Ta dish që nga ky moment do jem i varur prej teje, kaq po të them. E do me e lën, ikim." Debate të ashpra janë shprehur që pas të shtunës mes Luizit dhe Kiarës në shtëpinë Big Brother VIP Albania, sa për fansat është dukur sikur mes tyre po shkohet drejt një ndarje. Kiara ka qenë shumë e tensionuar pasi Luizi bëri të prishte lojën, të cilën vajzat nëse do ta fitoni do të merrin një avantazh. Kiara ka qenë gjatë gjithë ditës e tensionuar dhe ka qarë, madje pasi Luizi e kishte mbështetur tek lavamani dhe nuk e linte të dilte.